Si pas neve që ne një është komplet i ndryshëm nga jo që thatë ju. Zotë Minister, a mund nga thoni kush është nevoja dhe urgjenca për nxjerrjen e këti akti normativ? Dhe a është në përputhje inicimi nga Këshilli i Ministrave i një akti normativ me fuqinë e ligjit me pikën 2 nenit 160 kushtetutës? Po, Zotë Minister. Faleminderit për pyetjen Zoti Bardhi. Në lidhje me nevojën dhe urgjencën, siç tham dhe siç listuam, nevoja lidhet e para me zbatimin në kohë të kodit të ri zgjedhor, ku elementi që financohet nëpërmjet këtij akti normativ ka të bëjë me procesin e regjistrimit të zgjedhësve jashtë vendit. E dyta, ka nevoja të cilat lindin si rezultat i nevojave për investime në sektorin e bujqësisë nëpërmjet skemave të reja për subvencionimin e fermerëve. Sikundër, dhe nevojë tjetër është akomodimi i nevojave shtesë në buxhetin e Ministrisë së Brendshme, përfshirë këtu edhe orët jashtë oraret për të cilët ka punuar punonjësit e policisë gjatë sezonit turistik. Sikundër, një nevojë tjetër është dhe rishikimi të ardhurave, duke qenë se kemi pasur një rritje të ardhurave të administratës tatimore dhe doganore, rritje e cila është në masën dyshifrore. Pra këto kanë qenë nevojat të cilat kanë çuar në rishikimin e buxhetit të vitit 2024. Mirë, Zoti Bardhi ka përsëri pyetje. Faleminderit Zoti Ministër, mund ta fikni pak mikrofonin? Po. Zoti Ministër, ju kujtoj që sipas pikës 2 në 160 kushtetutës, ndryshimet në buxhet bëhen sipas procedurës parashikuar për hartimin dhe miratimin e vetë buxhetit. Asnjë nga çështjet që ju thatë nuk është as urgjente, as nevojë që do duhet të kalohet procedura normale parlamentare. Ju e keni miratuar akti normativ në datë 28 gusht dhe edhe nëse do të ishte ndjekur procedura normale, ne mund të arrinim të miratonim projekt ligjin në seancën kur me gjasa është planifikuar edhe miratimi i aktit, pra në seancën e datës 19 apo një javë më vonë. Dhe të gjitha çështjet që ju trajtuat kishin marrë zgjidhje brenda muajit shtator. Është ka një vendim fakt gjykatës kushtetuese që nuk është aplikuar asnjëherë nga qeveria juaj në rastin e ndryshimeve me akt normativ në ligjin për nëmpunësit civil, ku edhe buxheti i shtetit për shkak se ka një procedurë të veçantë kushtetuese se si miratohet, siç është edhe rasti i ligjit nëmpunësit civil që ka një procedurë të veçantë që kërkon shumicë të cilësuar, gjykata kushtetuese ka thënë se ligje të kësaj natyre nuk mund të ndryshohen me akt normativ të Këshillit të Ministrave. Dhe akti normativ është mjet i jashtëzakonshëm që përdoret nga Këshilli i Ministrave, pra nuk mund të kthehet në rutinë. Fakt Ministria e Financave ka kthyer në rutinë tashmë miratimet e akteve normative dhe ju në fakt nuk na treguat që urgjenca që keni me këtë është të çoni më shumë para në disa projekte në mënyrë abuzive dhe tërësisht të pa justifikuar. Dhe këtu do dal tani tek thelbi i pyetjeve që kisha. Në disa ditë pasi ju i nderuar zoti ministër e emëruar ministër i financave me një vendim qeverie keni shtuar vetëm 3 apo 4 muaj pasi ishin miratuar vlerat paraprake të projekteve rreth 260 milion euro si faturë vetëm për 3 projekte. Pra bëhet fjalë për faturën e projektit zgjerimit të autostradës Tiranë-Durrës, të bypassit të Elbasanit dhe të rrugës Tiranë-Ndroq-Plepa. Pa bërë asnjë studim të ri fizibiliteti, pa kryer asnjë analizë, sepse analiza ishte kryer dhe vlera e këtyre projekteve ishte miratuar vetëm 5 muaj përpara se të ndryshonte dhe unë nuk di të kenë një zhvillim kaq të madh të rritjes çmimeve sa fjala vjen një projekt që ishte parashikuar me 205 milion euro me 205 milion euro të shkojë në 298.8 milion euro apo një projekt që kishte vlerën
39.8 milion euro ju ta çoni brenda 4 muajve në 87 milion euro, apo siç është rasti i bypassit Elbasanit që ishte parashikuar dhe miratuar të kushtonte 120 milion euro dhe vetëm 4 muaj pasi ishte caktuar kjo vlera, është rritur në 240 milion euro. E bëj këtë pyetje se më kujtohet historia e tunelit Llogaras që kushtonte 140 milion euro, u anullua e para dhe e çut vlerën me 50 milion, ndërkohë që punimet u bën për 140 milion. Dhe ky duket një rast tipik i njëjt me aferën e tunelit të Llogaras. Pyetja ime është çfarë ju nxiti ju që pa u ulur akoma në karrigën e ministrit, pra 3 apo 4 ditë pasi keni hyrë në atë zyrë, të rishikoni me dy fishim apo më shumë se dy fishim në disa raste vlerën e këtyre projekteve dhe ku bazuat ju për përcaktimin e vlerës së re. Kjo është pyetja e parë, zonja kryetare, kam disa pyetje, por do t'i marr me radhë sepse dua që të mos zgatarojmë se janë çështje për tematika ndryshme. Mirë, ndoshta më mirë dhe për ministrin. Atëherë zoti ministër për përgjigje. Atëherë për të gjitha për projektet e përmendura nga ana juaj, deputeti Bardhi, janë të gjitha projektet për të cilat kanë ardhur analizat nga Ministria e Linjës, në rastin konkret nga Ministria e Infrastrukturës e Energjisë për rishikimin e vlerave. Po marr vetëm rastin e projektit Tiranë-Durrës, që është një projekt i cili daton nga viti 2010, pra vlerat që ishin aty janë vlerat të vitit 2010, të cilat kanë nevojë për të reflektuar si kostot e ndërtimit, ashtu dhe efektet e kursit të këmbimit. Pra, për të gjithë projektet që juve përmendët më sipër ka një analizë të detajuar sepse kanë ndryshuar çmimet respektive për secilin. Kanë qenë me vlerat e vjetra. Tani zoti Berdi që ta kuptojmë të gjithë ne, të mbaroj ministri, pastaj do e merrni ju fjalën secili ka radhën e vet, që ta kuptojmë dhe ne. Atëherë ministër, vjoni përgjigjen tuaj pa u ndërprer. Atëherë, rishikimi i vlerave që kemi bërë për projektet kanë qenë vlera të cilat datonin nga shumë vite më përpara dhe për këtë arsye ishte e nevojshme që të rishikoheshin vlerat me vlerën aktuale, qoftë në aspektin e kostove të ndërtimit, qoftë në aspektin e efekteve të kursit të këmbimit. Kemi? Po. Okay. Mirë, zoti Bardhi, pyetje të tjera. Pyetja ime, zoti ministër, nuk ishte të bënte ku ishte bazuar, sa e thosë është detyra ime. Ka patur një vendim qeveriet 5 muajve më parë që ka përcaktuar vlerat që unë përmënda. Dhe fakti që mas 5 muajsh, Ministria e Linjës, dhe këtu do duhet kujtojmë që bëhet fjalë për të njëjtën zonjë që tunelin e Llogaras nga 140 milion euro e çoi 190 milion euro me një të rënd lapsit, ndërkohë që u ndërtua po nga njëjta kompani që ofroi 140 milion euro dhe buxheti i shtetit praktikisht humbi pa marrë mbrapsh asgjë shtesë rreth 50 milion euro. Un po flas për krahasimin e vlerave që janë miratuar përpara 5 muajsh nga paraardhësi juaj përmes propozimit vendimit përkatës të qeverisë dhe shtimin apo dy fishimin e këtyre vlerave vetëm 5 muaj më vonë. Nëse është bërë gabim nga ministria ku ka propozuar studimin e fizibilitetit dhe analizat përkatëse 5 muaj më parë, do duhet dalë të sqarojë opinionin publik se ku është bërë gabimi dhe pse ka një diferencë të tillë. Se kursi i këmbimit, zoti ministri, nuk ka shkuar me luhatje dy fishe. Pra që ta çojmë nga 120 milion në 240 milion njërin projekt. Që ta çojmë nga 39.8 milion projektin tjetër në 87 milion euro. Pra këtu nuk bëhet fjalë për rregullime minimale të këtyre vlerave. Bëhet fjalë për dy fishime dhe brenda një periudhe 5 mujore. Pra është e vërtetë që ka pas një vendim përpara 5 muajsh që ka miratuar këto vlera që unë po përmend dhe brenda 5 muajsh janë dy fishuar. Zoti Bardhi, siç përmenda,
për të gjithë vlerat të cilat janë arritur, ka një studim fizibiliteti dhe nuk është vetëm pjesa e kursit të këmbim, si që ju thash... Tani, zoti Bardhi, të lutem, a mund të flasi, ministre? Po tani juve nuk mund... Ka një analizë, se studimet e fizibiliteti...